Sistemi arsimor është këthyrë në një tjetër piramid për shqoqërin shqiptare, kështu deklaroj kërë e socialiste e dira gjatë prezantimit të programit të partijës socialiste për i lindin e arsimit në qytetin e korqës. Kreu i se lejë bëri përgjegjës drejt për drejt qeverin për këtë situat dramatike që si pas ti ndodhe sistemi arsimor në vënd, ndërsa shtoj se majoransa nuk ka patur vizion të qartë për sistemin arsimor. Pra të kishë gjithë sistemi në, koncept, në konceptin e vetë ë në kuptimin që njerëzit investojnë, prindrit investojnë, familjet zakonshme investojnë, dhe në fund pjesa më e madhe e këtyre investimeve këthehen në një cop letër pavlerë që që e diplom. Krye socialisti Rama paraciti vizionin që partia socialiste ka për sistemimin e strukturës e sistemi të arsimor në vënd. Objektivat strategjik për punësim dhe frenim të rritjes për për taksim dërshëm, dhe azgjësim të taksës shesht për bështetje ndaj biznesit dhe ndalim të praktikave të shkatrimit biznesit, për shërbimë publike si pasë nevojës dhe jo si pasë gjepit, për zhvillim të qëndrushëm rural dhe jo praktisit të shatit, lidhen me domosdo shmërinë, për një ndryshim rënjësor në arsim. Kjo kërkon një reform dhe kërkon një risistemim të gjithë strukturës së arsimit tonë. Rama ngritë e edhe problemin e alfabetizmit në Shqipri, i cili si pas tje është rritur në gjeshëm për shkak të varfëris, mungesës e investimeve si dhe sistemi të dështuar të sistemi të arsimor, të cilat si qëta a i vinë për shkak të keqjeverisjes.